Kyla dhe porosia jonë shfrytëzoj e kohën që jenë burg. Ndesh një javë është ajo. Ndesh një muaj është, ndesh një vjet është. Allah e di sa ki me ndetje ati. Shfrytëzoj çdo sekund në mënyrë të programuar që ti. Në këtë rast unë detyrohem të përmendim një rast, domthonë është një shok i joni në Struk. Ai ka jetuar në Amerikë dhe gabimisht është burgos. Po një gabim që ka bën një shok i vet. Edhe 35 vjet ka ndjetë në burg në Amerikë. Kur ka hyrë në burg, ai nuk ka qenë i udhëzuar, nuk i ka njoft fenë sa duhet. Dhe atje në burg është takuar me musliman dhe ka filluar të lexon mbi Islamin, ka lexuar Kur'anin, mësimet e Islamit. Dhe është pajis me diturista që është shëndru në hatib i burgut. Ka fillu me falë gjumajat dhe mumat ligjata për gjumat burgosurve musliman që kanë qenë në burgjet Amerikës. Në atë burg ka qenë kjoj. Dhe i ka shënu me laps në anglisht 500 hutbe që i ka majt. Dhe dhe 500 jav a i ka majt ligjata. Që ndoshta sot me marrë në i hoq pak ma i rimeve të sa hutbe ki bo smërin 500. Se prafërsisht do më thonë një vjet i ka 50 hutbe, do thonë 10 vjet plota, duhet me majt hutbe për më 500 hutbe, regullisht, pa munges. E kjo është pa dyshim në më një kohë e gjatë. E, a njëri i thjesht, mirë po, ka hinë burg, ati ka dashtë Allah o ka mësu fen, edhe pastaj e ka shfizu kohon, ka studiu, ka lezu, dhe normalisht ka bodi të ri që ka qenë i aft i përgadilu që më majt do më thonë ligjerata fetare apo hutben e gjumas të burgosur.